Do të ndalemi tek një tjetër temë dhe tek një tjetër ngjarje, është arrestuar një mjek kirurg 42 vjeçar në Tiranë pasi prej 2 vitesh shfrytëzonte një të mitur, një vajzë 16 vjeçare për prostitucion. Ai e prezantonte të miturën si bashkëshorten e tij, duke qenë se kishte dhe 3 gra të tjera. Të miturën e prezantonte si bashkëshorten e katërt. Ne do të kemi mundësi të ndjekim një insert, më pas në studio do të flasim me të ftuarit tanë përmes lidhjeve drejt për drejta, për të hedhur më shumë dritë, jo vetëm mbi ngjarjen, por për të folur edhe për fenomenin. Një 42 vjeçar është arrestuar nga komisariati nr. 1 në Tiranë pasi akuzohet se prej 2 vitesh ka shfrytzuar një vajzë të mitur tani 16 vjeçe, duke e prezantuar si bashkëshorten e tij të katërt. Dervish Hasi, me profesion mjek kardiokirurg në Sanatorium Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi në Tiranë, i cili njihet si besimtar musliman, kishte edhe 3 gra të tjera të cilat i mbante në banesën e tij në justifikimin e besimit. Burime bëjnë me dije se vajza e mitur shkonte në shtëpinë e mjekut Hasi në intervale kohore 3 deri në 4 ditë në javë për një periudhë prej 2 vitesh dhe ka kryer marrëdhënie seksuale në mënyrë të rregullt me të. Fillimisht në drejtim të policisë kanë bërritur një denoncim për shfrytëzimin e saj për prostitucion, teksa më njëherë Blut arritën të siguronin prova të plota përmes përgjimeve dhe komunikimeve që vajza e mitur ka kryer me 42 vjeçarin Hasi dhe një grup chati në të cilin flisnin dhe ndalnin video intime të gjithë bashkë me gratë tjera të 42 vjeçarit. Në duart e hutuesve janë prova të rëndësishme që vërtetojnë abuzimin me të miturën, për të cilën më herët nuk ishte kryer asnjë denoncim nga familjarët. Në dëshminë e tij para hetuesve, mjeku Hasi ka deklaruar se mitura ka shkuar në shtëpinë e tij me dëshirën e saj dhe asnjëherë nuk është marrë në dhunë. Pashtu edhe mitura ka deklaruar para uniformave blu se ka patur një marrëdhënie me dëshirën e saj me mjekun Hasi, ndërsa familjarët e të miturës kanë deklaruar se nuk kanë patur çfarë të bëjnë pasi Hasi e kishte manipuluar vajzën e tyre. Po ashtu janë marrë në pyetje edhe 3 gratë e tjera të mjekut Hasi, të cilat nuk kanë bërë asnjë deklarim para policisë. Hasi ka qenë i hetuar edhe nga SPAK. Prokuroria e posaçme kishte dyshime se mjeku ishte përfshirë në një grup që furnizonte me tritol dhe armë sniper kriminalët brenda dhe jashtë vendit. Dervish Hasi dhe roli i tij doli në dritë fal dëshmisë së bashkëpunëtorit të drejtësisë Enver Jamaku, ku i fundit ka treguar se në një rast ka qenë ai vetë që i ka çuar armët në shtëpinë e kirurgut. Rrëfimi i Enver Jamakut çoi disa persona në prangë dhe zbuloi 18 baza armatimi në Tiranë. Redaksia e jetë shqiptare po ashtu ka mësuar që Hasi është rritur nga një familje rregullt në fshatin Kukaj të Dibrës, nga dy prindër arsimtarë, më pas është shkëputur për studime dhe ka vijuar jetën e tij në Tiranë. Ai ka punuar si mjek në spitalin Shefqet Ndroqi dhe disa spitale të tjera private. Kolegët kanë treguar se sillej korrekt dhe kanë pranuar se kanë patur dijeni që ai kishte 3 gra, por nuk kishin dijeni për 16 vjeçaren. Gruaja e tij e parë quaj Violeta, me të cilën kishte edhe 3 fëmijë, një djalë të rritur në moshë madhore dhe 2 vajza të vogla moshatare me vajzën e abuzuar. Jemi në studio gati për të nisur bisedën. Së pari ju prezantojmë aktivistën e të drejtave të njeriut, zonjën Sabim Arbana. Përshëndetje dhe mirë se vini. Kënaqësi që kemi përsëri në studio. Faleminderit. Faleminderit juve. Ju prezantojmë avokat Kujtim Ibrahim. Mirë se vini, avokat. Mirë se gjetur. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Në një lidhje të drejtë për drejtë në Skype do të jemi me zonjën Iqbale Berisha Huduti, psikologë dhe islamologe. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Do të kemi edhe një lidhje telefonike me një person, ai është baba që do të bëj denoncimin e një rasti të ngjashëm të vajzës së tij të pretenduar të abuzuar prej tij, madje ka nisur edhe një proces të hershëm gjyqësor, por me të do të kemi mundësi të flasim pas pak. Do doja ta nisja me ju zonja Arbana së pari bisedën, sepse kemi të bëjmë me abuzimin e një vajze minorene nga një person i veshur me një petk besimi, nga ana tjetër edhe një personazh me profil të lartë në shoqëri, pra një herazi thyen disa shtylla dhe besime. Unë mendoj që biseda duhet bërë në kontekstin e sikur është e vërtet, sepse deri tani kemi vetëm lajme mediatike, nuk kemi lajme të drejtësisë, të ligjit, që të thotë që është një akuzë, është akuzues. Në këtë sfond. Po, në këtë sfond. Dhe mendoj që janë problematika shumë të mëdha për diskutuar. Së pari, ajo që ju thatë, ç'është muslimanizmi, a ka vlefshmëri ligjore martesat me shumë gra, me shumë partner, poligamia, a ka, duke qenë se Shqipëria është një vend laik, nuk e pranon këtë gjë. Dhe këtu është shteti, ligji, drejtësia, policia të tjerë, shoqëria,
komuniteti, familia. E dyta do flasim për kodin penal, për shfrytëzimin e prostitucionit dhe prostitucionin, me cilin ky person mere aktualisht, si pas gjithë informacioni që kemi në media, që ka video porno, jetonte me tre gra, kjo ishte e katërta. Dhe e fundit, që nuk është e fundit, po që shumë e rëndësishme, çfarë po ndodh me familja shqiptare, sepse babai ishte në dieni të lidhjes që vajza 14 vjeçare, para 2 vjetësh, kishë filluar. Përse e kishë lejuar familja? Për çfarë arsye? Mos ndoshta dhe familja ka një sfond besimi islam? Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi, aq më keq, nëse ka besim, sepse besimi ka edhe një lloj purifikimi, të jesh besimtar, do të thotë që ti beson në ca norma morale shumë të larta, a? Besimi me këtë besimi pasër. Pavarësisht shkon në xhami, shkon në kishë, shkon falesh, rrëfesh, shkon në Mekë, këto janë të gjitha, domethënë le t'i themi pallavra. Ai që beson, beson, dhe Zoti është një për gjithë, pavarësisht emrave që ne mund t'i japim. Domethënë ka tema për cilat duhet diskutojmë pa fund, por një gjë është e vërtetë. Ky person është një person zhvishe nga gjithë, është një person i rrezikshëm, sepse ka abuzuar, ka bër porno, video porno, ka bër seks në grup, sepse tash i marrësh gratë, fëmit, të dërgosh video porno, kjo është, domethënë, flas gjithmonë nëse këto janë reale. Qartë, me aq sa dinë deri tani, aq sa dinë deri tani se do të gjykojnë. 42 vjeçare. E shikoj të rrezikshëm, pavarësisht që ky mund të jetë një mjek i suksesshëm, edhe këtu lidhet me kontekstin financiar, familja thotë po nuk është shqetësues se kjo zonja Arbana, pra kur flasim për njerëz të cilët janë të mirë arsimuar, po flasim, ëh, sepse themi që situata të tilla ndodhin nga mungesa informacioni dhe ignoranca. Po nuk është kush, sepse historia e njerëzimit, shoqëria jonë aktualisht sot që flasim, një persona të shumë të arsumuar, të suksesshëm me biznese, ndoshta edhe në politikë dhe në profesione që kanë abuzuar, që janë bërë, jo vetëm në Shqipëri, në gjithë botën, kemi historira pa fund, të jesh manjak nuk do të thotë vetëm të jesh ignorant, po të jesh manjak do të thotë manjak, dhe manjakët janë të ndryshëm, shfrytëzojnë në fusha të ndryshme njerëz të ndryshëm, dhe sidomos njerëzit më të dobët. Ama të fshehur pas petkut të një mjeku bëhet më rrezikshëm. Edhe për gratë, nivelin e të mërshëm të ullët të grave dhe vajzave tona, e cila reflektohet, faktikisht unë jam shumë feministe e fortë, do me thënë, nuk jam menhejt, që urej burë, ato që jam një feminizm që vetëm për gratë, absolutisht jam për një dialog dhe një zhvillim barabar, ose jam për një drejtësi ligjore më shumë, drejtësi gjinore. Por gratë dhe vajzat, fatkeqësisht, po bijen, po degradojnë në një nivel të mërësisht të ullët, dhe këtë e shikojmë edhe në media dhe me që kemi Big Brotherin. Po në këtë rast është një rast, po ne nuk mund ta përgjigjësim fenomenin, apo jo? Mund të jetë izoluar, mund të ketë bëjë me besimin që i përket grave të cilat janë të përfshira në këtë ngjarje, ndoshta pas besimit se të thotë besimin. Në këtë mjedis, por mediat sociale, platformat sociale, televizoret, gazetat, kontaktet me njerëzit të japin një informacion të pafundshëm. Ti si mund të jetosh në një errësirë? Shiko, të jetosh sot, të pranosh sot martesën me katër burra, tre burra është errësirë. Si është mundur të arrijë ky kompromis, zonja Arbana? Më vjen keq të them, është një errësirë, dhe feja islame po degradon nëse ajo arrin ta pranoj këtë. Dhe dialogjet që bëhen në rrjetet sociale me figura të tilla, si zonja me Oxhallar nga Kosova, që predikoj një pabarazit të frikshme mesjetare. Po kjo nuk lidhet me fen, se duhet jemi pak të kujdesshëm, zonja Arbana, e përdorin fen. Shiko, ato e përdorin janë sekte, sepse shiko, duhet të themi, e përdorin fen, po jo se feja islame ua përgjigjë një gjë të tillë. Feja islame në Shqipëri ka qenë nga më të përparuarat, dhe ka qenë zogu që në 1930-të, po këta persona nuk i përkasin islamizmit pasaj, nëse flasin për ekstremizmin, nëse flasin për njerëz të cilët fshihen, po pra janë ekstremist, po fshihen pas fetar. Po pra, po se fshihen pas morën dhe feja dhe i quan në Siri, mos haro. Po nuk ka thot feja, nuk ka thot feja. Po pra, e përdorin, e përdorin. Janë fetar, ndoshta një njerëz që edhe avokatin për rastin se si e keni parë ju avokat, por nga ana tjetër zonja Arbana me të drejtë ngriti shqetësimin që edhe prindrit që janë përgjegjës për një fëmijë deri në 18 vjeç, 2 vite e abuzuar vajza ose e shfrytzuar. Nga ana tjetër kemi një burrë që pretendon se ka 3 gra, por ligjërisht e pamundur. Si e keni
parë ju këtë histori kaq komplekse? Shiko, ky është një rast të drejtën shumë i llimshëm në shoqërinë shqiptare, pasi flasim edhe për një person i mirë shkolluar, pra ka një nivel lartë arsimor, sepse ne shpesh në shumë raste diskutojmë edhe nivelin arsimor, kushtet ekonomike, sociale, në cilat rritet një person. Ne flasim për një mjek në nivelet larta që punon edhe në një spital të rëndësishëm. Po, mjek kirurg, mjek kirurg ka ndërhyrje edhe të suksesshme madje. Bravo. Tani çfarë ndodh? Poligamia, siç e dimë, është ndaluar me ligj në Shqipëri. Po, në Shqipëri po. Po. Tani jemi para një vepre penale të tillë, e cila është marrëdhënie seksuale me të mitur. Në qoftë se arrihet provohet që zotëria ka kryer marrëdhënie seksuale me të mitur në moshën 14 vjeçare, në bazë të njëjtit 100 kodit penal, ky dënohet 7 deri në 15 vjet burg. Deri në 15 vjet. Jo, s'është precizuar. Po nëse ka qenë pëlqimi i 14 është tjetër. Pra, jemi para rendit 100. Avokat, nëse ka qenë pëlqimi i të miturës? Nuk ka rëndësi. Po mbi 14 vjet. Ne 100 kodit penal e përcakton sakt. Marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me të mitur në moshën 14 vjeç dënohet 7 deri në 15 vjet. Ose prap ka edhe këtë tjetër që thotë, marrëdhënia me një person që s'ka arritur moshën seksuale, dhe atë arritja moshës seksuale e përcakton pastaj komisioni me koligjore. Me koligjore, po. Dënohet po prap 7-15 vjetë. Po poligamia dënohet, duke qënë se është ndaluar me lishtë, të zhvillohet si jo, që mërtesë në Shqipëri? Po, po, në kodi, jo, poligamia nuk ka ligjërisht nuk ka vepër penale për poligamin, por e ndalon kodi familjes. Pra martesa, e humbet fuqinat e kur bëhet e pavleshme, pavleshmërinë me vendim gjykate, nuk kur bëhet zgjidhja saj. Të elementet. Cilat janë instrumentat që ndërhyjnë në këto raste për të ndaluar këto fenomene? Jo, te pjesa poligamie, ligji e përcakton që ti nuk mund të vesh martesë, dhe martesa është tjetër me këtë bashkëtesën që bëjnë këta. Cilat ta specifikoj pak? Pra martesë ligjore, martesë të treja sepse është e pamundur. Ligjërisht po. Dhe ta sqaroj pak. Martesa është mbi moshën 18 vjeç. Pra dy persona duhet vënë kuror ose martesë në moshën 18 vjeçare. Jo pjesë mbyllet. Dhe nuk lejohet që të bëhet martesë tjetër pa u bërë zgjidhja ose pavleshmëria martesës. Ka dy faza martesa, ka pavleshmëri martese, ka dhe zgjidhje martese. Që ti sqaroj për punë. Pra një martesë ligjore nuk mund të ketë me të treja, pra apo me gjithë. Kjo është dalimi, mfal. Aty e ndalon ligji poligamin. Pra ti nuk mund të martohesh me një grua tjetër, nëse s'është bërë pavleshmëria, pa zgjidhur martesën, pa pavleshmërin ose si procesi të pavleshme ligjërisht. Dhe kjo është duhet ka ndaluar ligji poligamin. Tani kjo është një bashkëtesë në grup me dëshirë. Që ligji i kodit penal nuk e parashikon që është vepër penale, që ti mund, sepse ti mund nëse mund thuash, mund vinë një kontroll, po themi, dhe ti mund thuash që këto jetojnë ke shtëpia ime, nuk kam asnjë lidhje, nuk kam asnjë marrëdhënie me fare me këto, thjesht unë mbaj në shtëpi. Edhe kjo një justifikim. Avokat, më fal, ky e deklaronte që është i martuar me tre gra. Po, tani, domethënë komuniteti. Në vajzë se kishte premtuar martesën e katërt, familja e dinte që kjo do martohej. Me 14 vjet. Përgjegjësia ligjore fillon në moshën 16 vjeç dhe 18 vjeç është tamam përgjegjësi ligjore që flasim i ikën kodit penal të miturit. Pra në moshën mbi 18 vjeç përgjegjësia është penale individuale secilit. Po si implikon tre gratë që kanë zgjedhur të bashkëtojnë me 42 vjeçarë. Tani është tema e nxehtë. Po, pikërisht. Që përmendi zonja Arbana. Tani është tema që fillon ajo. Që fillon. Pra, ngjarja e rëndë është për minorenën. Po. Nëse flasim, jemi me fjalë kemi raste kur diskutojmë edhe për atë disa kohë. Pra, nëse raste po dalin një nga një, nëse është 16 vjeç, vajza tani dhe ka 2 vite, ka nisur që 14 vjeç. Po, pra. Ligjore, por e merr familja, do avokat. Po. Tani çfarë ndodh? Ne po na dalin edhe raste të tjera atë çështje të abuzimit me fëmijë. Nuk është çështja vetëm pati dhe një arrestim tjetër para pak ditësh. Para pak ditësh edhe për pra ta pervers, ta manjak që abuzojnë me fëmijë të moshës së tillë 19 vjeç, ta duhet i pres vetëm burgu. Dhe shoqëria nuk ka pse të ketë frikë as turp që ti denoncoj. Sepse ne kemi fëmijë që gjithë dhe nuk mund të rrim ne të ruajmë manjakët të lagjeve që ngacmojnë fëmijët e mitur, qofshin djem apo qofshin vajza. Siç e përmendi edhe dëvimi manjaku është manjak. Dhe ta persona duhet vetëm të ndalohen dhe të izolohen. Tani dalim te pesa e poligamis. E poligamis me në fe. Po. Personi duke pasur edhe pak të ardhura, po të themi, duke qenë një besimtar, secili besimin e ka, secili besimin e ka për veten e tij. Po. Një besimtar musliman nuk mundet që ta abuzoj dhe nuk e lejon feja që ta abuzojnë me një minorene të tillë. Qartë. Por edhe diçka duhet të sqaruar, pjesa poligamist në fenë islame. Po. Feja islame lejon poligamin me fe,
Por e lejon edhe aty ka specifika dhe kushtet veçanta të poligamisë. Po ja do të pyesim këtë vështrim në Demozonia e Gbaj. Kemi në komunikim të drejtë të drejtë. Në rastin e çfarë lejon. Zonja, si e keni parë këtë shtete si Sudan? Ja, zonja Arbana. Zonja Arbana dëgjojmë avokat, ja të mendimin e islamologës. Po. Iqballe që e kemi në komunikim drejtë për drejtë. Si e keni parë këtë rast? Po. Ku mendoj se kjo është një përshëndes të gjithë për tematikën, për fenomenet shoqëri që janë shumë të këndshme dhe negative. E dyta, unë mendoj se këtu është një konflikt i kulturave dhe i konflikt i jurisprudencës islame dhe ataj të shteteve demokratike laike. Po, ku përplasen këto të dyja, zonja Iqballa? Të flasë për personin e tretë, për doktorin Dervishin, duke mirë po do të flasë për fenomen, jo për vetë doktorin, sepse edhe nga, unë veç nga dhe mund... Për fenomenin, zonja Iqballa, pa tjetër, sepse nuk dim dhe shumë detaje për rastet. Një herë numër nuk më përqej, nëse prokuroria e ka parë dhe spakë të kju e ka vërtetu se ku person, ku doktor, pas ka dyshuar, gjithmonë po dyshuar, e pas taj në përkrive Po nuk është provuar asgjë, jemi dakord deri këtu zonja Iqballa, nuk është provuar po për fenomenin, po na thoni. Po nuk është aprovuar se personi nuk është vërtetuar. Po pra, po nuk është provuar, shkojmë për te i personit, po. Fenomenin e dytë, do më thënë, në fenomenin e parë nuk është aprovuar që doktori është marrë me krime terroriste. E dyti, gjithashtu në lexohet në prokuroria me gazetarinë, edhe tek në Kosovë bën të njëjtat gabime, sepse edhe përshkak dyshimit për kryerjen e veprave terroriste, 3 muaj kam qenë para burgim edhe tash kam dalë pastër, ku ku shkoi imazhi, ku shkoi diskreditimi në shoqëri e tjera e tjera. Sa i përket fenomen, unë po flasë nga aspekti islam. Nga aspekti islam, vajza, në momentin kur i vinë menstruacionet, pra për jura, si e thonë ju, ajo është e moshritur. Mirë po, jo pa përqetësim, pa pranim e prindri, do me thonë në kuzon të bëjt disa vepra jetësore. Prandaj, prindri është obligativ që vajzën e ti ta fejoj, ta martoj. Zonja Iqballa, ne e dim që menstruacioni mund të vi edhe me... Zonja Iqballa, si të fejojt, martojt, edhe 11 vjeç, ka ishtë vogër. Zonja Iqballa, ne e dim që menstruacioni tani mund të vi edhe në moshën 11 vjeç, edhe 12 vjeç. Çfarë nuk kupton kjo? Pavarësisht miratimit të prindërve, po. Po s'ka të drejtë prindi moj ta martoj vajzën, që janë këto brotë shkullat tani? Që janë këto të... Jemi shekullin 21, zonja Iqballa. Flisni në shekullin 21, jo me sjetë. Po fletë si në kone me sjetës. Pre vetës. Pra, mirë po, për fejesë të parë, ajo duhet mund, nuk mund të martoj babaj i saj me dhunë, edhe pse ky rast i kësaj të miturës, që na e njohim me standardet evropiane të 18 vjetë është e mitur, pra, ky rasti nuk tolerohet, sepse prindri nuk ka të drejtën me martu vajzën e saj pa dëshirën e saj. Mande, ky rast, ky 3 gram... Po, vajza mund të ketë dëshirë, zonja Iqballa, po prindri është përgjegjës që për fëmijën deri në 18 vjeç, që quhet i papjekur seksualisht, emocionalisht, psikologjikisht, ligjërisht nga ana tjetër. Po ligjërisht çfarë? Okej, atë prindri i saj fëmijës duhet merret edhe duhet parasysh edhe duhet përgjigjet, sepse ai i ka thënë ligjet e shtetit demokratik laik. Pra bëni me faj prindrit që nuk kanë reaguar thoni ju për rastin, meqense për 2 vite vajza e tyre është shfrytzuar. Këtë po thoni? Po, ai duhet me shiku, a ka bo me dëshirën e vajzës këtë martes, mirë po kjo nuk është martes, po kjo si mas asaj sa ka mund me po asot, kjo është një loj martese, apo këtëm kurorzimi, që quhet mitjarë. Shënojeni këtë fjarë, si quhet? Mitjarë, edhe nuk isha lutë, të mërëni akademik të fesit të shenjatit, që janë Hakbeli, e kuni këtë Ahmet Kalajen,
pa, pa terma, zonja, pa terma specifik, zonja, sepse dhe nuk i kuptojnë, po me gjumë më thjesht për shikuese. Nëse ju thoni që bashkimi i 14 vjeçares, aso kohë, para 2 viteve, është bërë me miratimin e prindërve të saj në islam, kjo është e lejueshme? Në islam është lejueshme, nuk është problem me miratimin e vajzës. Po kush e merr parasysh miratimin e vajzës në një moshë kaq të mirë, zonja Iqballe, ju mendoni që një vajzë 14 vjeç është mjaftueshme e pjekur e përgjeshme për të dhënë pëlqimin? Mirë, po ka rregulla në islam. Nuk ka nevojë me konsumu marrëdhënien seksuale. Ka lloj-lloj rregulla në islam. Po kush e kontrollon këtë, zonja Iqballe? Sa i takon pjesës së faktit që 42 vjeçari kishte edhe 3 gratë të tjera, ndërkohë që i premtonte 16 vjeçares që do të ishte e katërta. Është okay që ti ke 3 gra, nuk është e ligjshme, edhe juristi tregoi, avokati tregoi që nuk ka penalizim. Po, në aspektin ligjor, ju si e shihni? Avokati ka në aspektin ligjor, po. Unë lej burrin marr 5 gra. Shiko, për këto 3 gra nuk po flas, nuk po flas, ai nuk ka bën gabim. Gabim fetar. Zonja Iqballe, disa thonin nga rasti dhe flasim në parim, po. Nuk ka përgatim, po. Këtë që shteti jonë është demokratik, laik, edhe këto gjona, nuk i penalizon, por nuk i lejon, nuk i lejon, por edhe ne si besimtar që japim tatimet të shtetit, para se të vendos një ligj, duhet edhe na të pyetim. Kështu do të mbrojmë gjinin femrore nga keq përdorimet. Po, Zonja Iqballe, shoj që doni të reagoni një herë pas here. Çfarë është ajo që ndorëm nga shpirti? Që un jam totalisht kundër retorikës të rrezikshme të zonjës Iqballe, totalisht. Dhe them që pse media lançon dhe promovon fjalime të tilla. Por në fakt duhet marrë të gjitha këtë zonja Iqballe, zonja Iqballe, në fakt për islamizmin. E qartë, zonja Iqballe sot përfaqëson mendësinë e atij rasti, edhe për të kuptuar se çfarë ndodh në atë lloj ignorancë theksuar sepse do të nxjerrësh zonjën. Është psikologë dhe islamologë, kështu që vjen me një fond të cilë që në televizor të flasin në bazë të islamizmit. Zonja, zonja Arbana, çfarë kundështoni ju pra për te për te kësaj? Gjithë retorikën e rrezikshme që ajo sjell, sepse vetëm një herë kjo ka proklamuar po, që unë e një bujë si të martojt me 5 po, dakor, po për te së fondit më parshën të saj, nga kjo që ta sot. Që thot ajo vendos, babaj dhe nëna vendosin për një minorene, që zdi po dakor, është po. Asvet, e pare punës të gjithë njerëzit dojtë të din, që familia ka një mision shumë të madhë, prindërit ka një mision shumë të madhë në edukimin, shkollimin, moralin e fëmive të tyre, djem dhe vajza, pa i ndarë, absolutisht. Po. Dhe paralelisht me këtë, familja shqiptare sot duhet t'i mësoj fëmijët që të respektojnë ligjin, demokracinë, debatin, moralin, si që është ngritur në bazat më të forta të familjes shqiptare, sepse ne kemi një islamizëm po zonja Iqballe tha që duhet respektuar ligji në vendet laike, që është ligja që dominon. Ne kemi një islamizëm kaq modern dhe evropian, që thash që në 1930-të zogu hoq i perçet. Ne kemi islamizmin e Ataturkut të sjellë në Shqipëri, të eksportuar Shqipërinë në mënyrën më ekselente. Unë kam patur gjyshrit e mirë. Po çfarë është islamizëm që shohim sot, zonja Arbana? Sot është janë sekte të mërshme. Që nuk përfaqësojnë islamizmin, s'është islamizëm. Në Kosovë deklarojnë në media gjëra të frikshme për fe, për vajzat dhe gratë, të frikshme. Për shembull? Ndërkohë, islamët tonë, O gjallarët shqiptarë, islam. Flasat të gjamin kërësore, jo sektet, po pra, po, janë një korsi shumë moderne, shumë kontemporane, zbatojnë ligjin, barazin, nuk kanë asgjë tjetër. Po pra, nuk kanë lidhje me islamin. Kemi edhe ligjin tonë, si që tha avokati, i tha të gjitha shumë të qarta. Poligamia, martesat, bashketesa, këto nuk janë, në rastin konkret, këto si shenas bashketesa, a i rinte, përdor të 3 gra dhe ato gratë janë shumë fajtore. Po, ato, ato janë një loj fajtore, po, qfar, sepse se ju pyet atë pak më herët avokat, qfar, si implikohen këto gra në këtë rast, qfar ndodh me to? Jo, shiko, unë doja vetëm që ose më lejoni ti po, bëja një pyetje zonjës Iqballe, në që ose... Nuk ka nëse, këpo e kemi, po, zonjës Iqballe. Zonjë Iqballe, një pyetje për ju nga avokatin në studio. Kam një pyetje... Unë nuk e mund amë
Ja të bëjmë një pyetje, kjo është e rëndësishme nëse na dëgjon. Zonja Iqbale, bëjmë si diskutim dialog sepse duam që të flasim të gjithë. Po, cila është pyetja? Ne kemi në Gjermani në moshën 19 vjeçare. Po. Po. Kemi problem me shkurtje të linjës. Jo, unë doja ja ta shtrashtrojmë këtu. Unë doja ta pyesja zonjën Iqbale vetëm po, për një për një rast. Pra, na bëte interpretimin e Kuranit për sa i përket poligamisë të martesës në Islam. Po, e kemi, pra, zonjën Iqbale, se lejohen dhe në katër gra, dhe kur një person i besimit musliman i lejohet që të marrë katër gra, cila është arsyeja që të marrë katër gra? Kur mund të marrë një grua, ja dhe dy, po pse është e nevojshme 3-4? Po edhe dy. Jo, ja dëgjojmë interpretimin e zonjës. Ja, zonja Iqbale. E dëgjuat pyetjen? Gjoha me ndërprerje, një po këtu nuk është problemi te poligamia, se ai vetëm po e ushtron poligamin, edhe është e drejta e tij nga aspekti fetar. Ndërka që nga aspekti shtetëror është tjetër gjë. Nga aspekti i kësaj të miturës, ne e kemi fjallën, kjo e mitura, është një martes, aspo kurëzim, e cila është maj lekt edhe për veprim. Po nuk ka martes, nuk ka martes, sepse nuk lejohet 16 vjeç, nuk kemi martes, ishte premtimi për të martuar. Por jo në Islam, por është në, si që tha dhe zoja në di, Iqbale, na sero për ato tre tirat, se kjo minorenja është vepër penale, do shkojnë në burg për minorenën. Për ato tre tirat na sero. Edhe tirat do shkojnë në burg. Zonja Iqbale, po qëndrojmë pak tek pyetja e avokatit, i cili kërkon një interpretim në lidhje me tre martesat e zotërisë. Po, tre martesat janë okay, në rregull, nuk është ndonjë problem aty. Po video porno që bënte. Po pse, po pse është nevojshme? Pse është nevojshme? Pse është nevojshme, pyet avokati zonja Iqbale. Dhe mbi rregullat islamit bazohen këto martesa. Argumente nuk mund ta akuzojmë, sepse janë akuzuar edhe këtu te ne. Ato video porno i mundën më bën mes gruas edhe burrit, mirë po nuk është e vërtetuar. Mirë po ne kemi tri raste në Kosovë. Një është ministri i shëndetësis, ish ministri, doktori Numan Balic, me qëllim është etiketu për ndikimin e ti që në ditën e premte ka kërku që të mos të marrë seancat në parlament, sepse ka njerë që falin namaz, njeri unë e etiketu e qunë në burgja, më për licencën edhe i tanë për provokim seksual. Kemi doktor Ademi në Prishtini, cilë në kirurgi atashëm, pse ka bo konkurencë në mes të mjekve, e kanë emigru në Turqi. Po çfarë doni të thoni me këto raste, zonja Iqbale, që ta kuptojmë? Po po i parashtroni, po përmendim emrat vetë personave që janë, po çfarë doni të thoni me këto raste? Janë përsekutuar. Për çfarë format janë përsekutuar? Që ndiheni të përsekutuar. Ligji duhet me u ndryshuar për hetime. E njëjta gjë mua ka ndodhur, për shkak të ndikimit tim kanë pejt dokument më kanë shtim burë, më kanë shtim qali pafajshme. Po unë jam e pafajshme, po jam e pabuk, jam akreditu, jam kam lojlo abuzim e autoriteti. Pra da, kuptimi im është duhet institucionet me prokuroria, me gazetarin, okej, është shumë bëri ma me rund të pacen sigurin e grave në Kocove dhe burave dhe gjithve. Mirë, pa të prakisht, ata duhet të alimtojnë rastin edhe mos t'ja japin zetërës, si t'y shohet. Në shohet, jo, ti nëse mundë nuk më kishin shtimë. Për shembul, rast konkret, nëse unë nuk kisha shkun para fundim, pa më në kishin volumtu për drëdhinat e mija nësin kam patë. Këtu është për dhe. Se dalim pak nga tema, zonja Iqbale. Gjëse si pytje së avokatit, nuk ku përgjigjet. Po ajo është baza. Po pra, dhe gjoni pak për vëmën edhe njërë pytje në avokatit. Lutë, ma avokat, edhe njërë pytje, edhe njërë pytje për zonjën Iqbale. Iqbale, me të gjove vëmëndje pak. Po. Na interpreton do të Kuranin, pytje është drejt për drejt. Pse lejohen deri në 4 martesa për një besimtar musliman, dhe cilat janë kushtet që mund të lejohen deri në 4 martesa? Poligami si pas fes, jo me liqë. Pra, lejohet, Zoti thot, për mos të bërë pa drejtsin dhe bonjak e ta saj gëmë. Më mirë jetim, po. Më mirë martohu më një të beja. Mirë po, po gjallarët e keq interpretu. Nuk shkojnë me u kojdet, nuk të të sociale, të grave beja, po shkojnë i marim bajtë të pitura,
vajzat e rria, ja, grat e rria, nëse ti veç vendus me u martu, me zhedh një problem social, duhet me shku grat e rria me gjithë fëmijë me i bo, me thonë ajo zonja që ky është burri im, fëmijët e mi, mos me ndoni që e kam të paliqë. E dyta, zoti thotë të martoni, me tre, me katër, ma mirë për ju të është me një, se që ti për të marë katër vratët, ajo gruaja katë drejt, se himin du të pas, mirë mbajtje, dhe një që një moral. Në atë burin, që se një burë nuk i ka kushtet për martes, ti i gësa i vendit. Iqbale, unë s'kam pa në një nga ta imamë që të marri nga to, që kanë fëmijë ti me kështu, i duen gjithë bukra, si shpjegohet. Jo dhe dobla. Do të regoj një ditë shkanë që ose më lejoni. Iqbale, me gjëpa, shkoj një hoqë, shkoj hoqëa për të marri një grua. Gjuetari balonave, lezoj qik gjuetarin e balonave, Iqbale. Iqbale, shkoj hoqëa për të kërkuar nuse, njëra ishte sakatet, jetëra ishte shumë e bukur. Dhe i tha zoti çpista, u duk të bukuren. Po i tha ti më hoç ti ja do të bësh se vap, po. Në çështë do të bësh se vap me këtë sakatë, pse të bësh të bukuren? Se kjo martohet vet. Jo. Ti zotëri. Kjo është problem, nuk është tekoni. Po më thon, ne e shikojmë me ti ai nuk është. Ama të thuash sot çegu 21, zoti ka thënë këto që thotit Balja është absolutitet. Ka dallim peja muslimanit me fenë e Zotit. Mandej, për këtë minturën, nuk është bërë martes, se martesa kërkon strehim, sa a i po thotë doktori që është martes. Trehim jasë rinë të kaj. Kërkon strehim, mirë mbajtje. Thua evokat, trehim jasë. Po tre tjerat ku imban, në një shpi imban, në një banes imban, lejohet. Kurse si, ajo është abuzim i aty krijohet smundja që quhet më e rrezikshme për gratë, xhelozia. Ne këtë po flasim pra. Ne po flasim që doktori bashkëton në një shtëpi me 3 gra plus edhe minorenës. Ndërkohë, çka bëri si penale. Zonja Iqbale, kam dhe një pyetje të fundit përpara se të përshëndetemi sepse jemi pothuajse në fund. Pra ju pak më herët thatë që në Islam në momentin që vajzat kanë menstruacionet e para, prindrit edhe mund t'i martojnë. Flasim për një vajzë 14 vjeçare dhe ky është alarmi që ngrihet, e cila është shfrytzuar për prostitucion. Ju si do të kishit reaguar në një situatë të tillë, nëse do të bëj ose çfarë vendimi do të kishit marrë për vajzën tuaj? Kjo është e parafame për ata njerëzit që jetojnë në shkretir, nuk kanë bukë në Pakistan, në Afrikë, nuk kanë bukë si mingi vetë fëmijë, ka. Se kuptova. Edhe ajo kulturit plak. Vajzën. A pra, nuk jas. Në mbarët me ndi, a i konsumon në mërdonjën seksuale e tjera tjera janë, mirë po për vendin tonë, për shtetin tonë. Ju, zonja Iqbale, nëse flisni në vetë të parë, nëse flisni në vetë të parë, si jeni kunder apo pro, pra, qëfar do të kishit bërë me rastin e vajzësuaj? Tonë, për vendin tonë që kemi standard jetësor, kemi regullat jetësore, kemi etikë morale, a për Afrikë, po pse kush është drejta jote që ndaqe botën? Pse ky dallim që thoni ju Afrikë? Ti zoti thotë janë barabartë me zonjën. Pakistan atje të ndodh, pse është vend i varfër, duhet një fëmijë me një të moshuar se shtatë. Kjo është më e rrezikshme madje. Ndërkohë, ju nuk e përdisni një gjë të tillë në familjen tuaj, apo jo? Jo, zotëri, kultura religjioze nuk ndryshon me kulturën, më falni, kultura religjioze duhet dallohet prej kulturës tonë, traditës tonë. Nëse në traditën tonë nuk lejohet me u martu me qikën e agjës, me djallin e agjës. Këtu Kurani nuk insiston. Nuk insiston. Edhe për neve që të të shkundaluar rrepsisht me u martu me qikën e agjës. Putin Arabi, shkon të fti martoj me qikën e agjës. Po në Kosovë, e në Shqiprin, kurse si, sepse Kurani nuk insiston. Po flasim për incest tani, kaluam në një temë tjetër diskutimi, zonja Iqbale. Tendim megjithatë, gjithsa tha deri tani, e tha teorikisht sepse praktikisht nuk do ta pranonit një gjë të tillë. Paktën e thoni këtë të qetësohen. Jo, se pranon vetëm për Shqipëri dhe Kosovë, por vendet e Afrikës. Le të bëhet edhe në Pakistan. Që jetojnë në shkretir. Zonja Iqbale, faleminderit shumë që ishit me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë, edhe në distancë arritëm që të merrni në thelbin asaj çka ju doni të thoni sot me ne. Po, s'kan dëgjuar mirë, s'kan dëgjuar se. Kërkoj vetëm një sekond sepse avokati ka një denjë tjetër radhën fundit, po avokat. Jo, Iqbale, do bëja vetëm një dërhyrje për shkak të ndryshimit ligjor që parashikohen shumë shpejt për ndryshimet në bazën e 100. Pra, ndryshimi i kodit penal do bëhet shumë shpejt, do merr iniciativë ligjore që ndryshohet mosha nga 14 në 16 vjeç. E kemi diskutuar edhe pak më parë në shumë shpejt do shkojnë në moshën 16 vjeçare. Dhe Iqbale, të përshëndes, por
kultura e Afrikës, me kulturën tonë, ne e din ndryshimin kulturën e Afrikës me Europën, por mos harro se njerëzit jemi të barabartë, gjithë para ligjit dhe edhe para zotit. Pra, nuk kam se një vajzë në Afrikë 10 vjeç të martohet me një burrë 10 vjeç në Afrikë. Edhe mos bëhet kjo. Pra çështja e martesave është një çështje e moralshme, është çështje ligjore, nuk është çështja siç ndodh në Afrikë dhe siç ndodh në Shqipëri. Pra njerëzit janë të barabartë, jemi të gjithë. Moshën 18 vjeçare, po themi në ligjet në Bashkimin Evropian funksionon i e përgjithësi para moshës përgjithësisë dhe për martesë. Prandaj unë pajtoj me juve sepse ne mi qytetarë ne paguajmë tatimin, edhe duhet me punu me rregullues. Jo, nuk lidhet tatimet, nëse ti thua që burri mund shkojë me 5 gradë tjera, nuk ka lidhje me tatimet. Nëse ti thua që vajza ime i vjen me situacionet moshë 13 vjeçare dhe martohet, kjo s'ka lidhje me tatimet, Ikbale. Jo, tatimet janë taksa që i paguhen nga qytetar shqiptar, Kosovës dhe Shqipërisë. Shteti duhet të kushtojë edhe mosi me tuma. Si tjetër? Ai, ju flitni për çështjet e prokurisë, prokuria duhet merret me hetimin e sakt çështjeve, po, te jemi dakord. Po edhe unë si muslimane duhet të pyetem. Pse për shembull të shqiptarët nuk i japin trashëgimin? Kjo është problem. Dalim në temë tjetër, Zonja Albana, edhe një herë të përshëndesim për ta mbyllur avokatet zonja Albana, një mesazh dhe ideja se si duhet të mbrojmë vajzat tona nga këto fenomene që ndoshta janë të vjetra por edhe të reja për shoqërinë tonë. Unë mendoj që ky rast i doktorit ka hapur një debat të jashtëzakonshëm në gjitha fushat, fushën e fesë, fushën e familjes, fushën e edukimit të vajzave, prostitucionit, kodit të familjes, kodit penal, gjithë gjërat janë si paket. Ajo që unë insistoj është që edukimi dhe familja e para duhet ketë shumë kujdes në edukimin e vajzave dhe grave. Nuk kanë asnjë të drejtë. Familjarët të ndikojnë në një të ardhme të vendosin ato për fatin e vajzave dhe duhet i kontrollojnë. Një vajzë mund të jetë minorene, mund të jetë 12 vjeç, 13 vjeç, 14 vjeç, 16 vjeç dhe të pëlqej një njeri të rritur me një diferencë moshe 30 vjeç më të madh, sepse për arsye të ndryshme ai e josh me para, ai josh me punë etj etj. Kjo nuk do të thotë që familja duhet ta mbështesë absolutisht jo. Avokat, një çështje shumë delikate që hap shumë tema diskutimi. Unë qejë delikate për shkak sepse çështjet religjioze gjithmonë janë çështje delikate, është pra, por është çështje religjioze juridike, domethënë mund ta bashklidhim bashkë, por try all. Unë them që shoqëria shqiptare duhet të jetë shumë e vëmendshme ka shirë këtyre rasteve, por ta dini edhe këtë. Çdo besimtar musliman, nëse flasim për besimtar të rregull, siç është edhe zonja, po ti pyesësh të gjithë, ata nuk janë dakord me këtë rast që ka ndodhur. Absolutisht asnjë. Dhe ne nuk kemi pse të bëjmë pesë religionin për një pesë. Jo, ne thamë, tjetër që faqe jo, nuk ka ndaj me Islamin. Jo, jo, po pra, duhet ta them, po e them menimin tim. Pra, ne duhet ta ndajmë shumë mirë këtë pjesë sepse për një pesë që bën pesë veten e vet dhe familjen e vet nuk ka pse të bëj pesë të tjerët që pse ama shteti duhet të ndërry dhe shikoj çdo dhe në këto sigurisht tani rregullat absolutisht tani un ne kemi një thirrje un për vete kam një thirrje për gjithë baballar dhe mamat e fëmijëve ruani fëmit mbani afër dhe mos i lëshoni dorën deri në momentin që ata të bëhen me përgjegjësi të përgjegjshëm në momentin kur bëhen përgjegjshëm veprimet e tyre pastaj prindi nuk ka as detyrim edhe i në rregull, edhe me fëmin, edhe me Zotin. Edhe me Zotin. Patjetër, faleminderit shumë që ishit me ne. Duke qëndruar tek mesazhi juaj, ju falenderojmë edhe ju mirëpresim në të tjera debate të shpresojmë me këndvështrime më pozitive. Kalojmë shumë shkurt në publicitet dhe më pas rikthehemi për të vijuar diskutimin me një temë tjetër.